Ligji i pranitellave ose pjesarëve të forcave të sigurisë u stopua në kuvend. Ky ligj i cili të mërkurën hyrje në kuvend u bllokua sot në Komisionin për Politikë Sociale. Ligji nuk do të vazhdojë procedurën deri në miratimin e plot pasi nuk ka marrë dritë jeshile nga komisioni. Deputeti i koalicionit Vlen Riad Shaqiri fajson BDI-n se si parti që është formuar siç thotë nga gjaku i dëshmorëve dhe është ngritur në maksimumin e karrierës politike nga ish ushtarët e UÇK-s, i ka harruar ato dhe që atë qeverisjes 20 vjeçare nuk ka formuar ligj për pjesëtarët e UÇK-s. Realisht, Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë pjesë e pushtetit 23 vjet. Në asnjë moment, në asnjë formë nuk ka gjetur rrugës që të propozon një ligj për ish pjesëtarët e ushtrisë shlirimtare kombëtare. Unë nuk du të hedh akuza mbi ta, po unë du të përshkruaj një realitet. Realisht, Bashkimi Demokratik për Integrim ka funksionuar dhe është formuar fal gjakut të dëshmorëve dhe ish ushtarëve të UÇK-s. Dhe t'i lesh në harres njerëz të cilët të kanë ngritur në maksimumin e karrierës politike, edhe të bëjnë një kthesë historike për gjithë shqiptarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, me besoj se është një thjesht një mëkat i madh. Dhe a do ta votoni ju këtë ligj? Asnjëherë. Ndërsa deputeti i Frontit Evropian Blerim Begjeti kërkoi nga deputetët e Vlenit të japin sqarim se pse dje krijuan forum që ky ligj të bëhet pjesë e rendit të ditës. Deputetët e koalicionit Vlen duhet të japin një shpjegim kush i detyroi. Çka është arsyeja që u detyruan pas largimit nga salla e kuvendit në mënyrë demonstrative të kthehen deputetët e alternativës dhe lëvizjes demokratike në kuadrët lëvizjes Vlen që të bëjnë forum dhe të bëhet pjesë e rendit ditës dhe mundësisë që të jetë edhe të kalon këtu në kuvend ky ligj. Edhe që kjo është arsia kryesore që duhet t'japin shpjegime dhe i kanë obligim të opinionit shqiptar se pse ndodhi kjo. A do ta mbështesni ti këtë ligj apo ta votoni? Normalisht që jo, dhe do të mundohemi me gjitha format tona demokratike që të jemi pjesë e këtij procesi që mos miratohet ky ligj. Ndërkaq, kryeministri Kristian Mickovski bëri të qartë se ai është në anën e pjesëtarëve të forcave të sigurisë, duke thënë se pranitellat e kanë mbështetjen e tij. Po i zakon kush të fqira bëshë në dënevën red? Pranitellat kanë dhe do të kenë mbështetjen time, pa më dyshje. Ky ligj është dorëzuar nga deputetja Slavjenka Petrovska, gjithsesi nga LSDM-ja. Dhe ajo që është interesante, kur u votuan nevoja rendit të ditës, LSDM-ja braktisi seancën. Pse e them këtë? Sepse LSDM-ja nuk e dorëzon ligjin sepse u mendojnë të mirën pranitellave, por për të krijuar një situatë të tillë, për të krijuar sërish tensione ndëretnike. Kryetari i LSDM-s Venko Filipçe hedh poshtë akuzat se me ligjin për pranitellat po tentohet nxitje tensioneve ndëretnike. Ai tha se LSDM-ja është e gatshme që të diskutojë me të gjitha palët në kuvend me qëllim arsyetimin e këtij ligji. Sonosenje na ovaj zakon vo skratena postupka celta që kanë mbijetuar, por edhe familjeve që kanë anëtar të vdekur. Kështu që vlerësoj se gjithçka që mund të bëjmë në interes qytetarëve, ne e bëjmë dhe do ta bëjmë edhe më tej. Dhe këtu as pak nuk ka asnjë dimension të ndonjë ndarjeje etnike ose nxitje të tensioneve ndëretnike. Në seancën e dieshme të kuvendit u miratua nevoja për miratimin e ligjit që rregullon të drejtat e pranitellave. Ky propozim i deputetes së LSDM-s Slavjanka Petrovska u mbështet nga LSDM-ja opozitare dhe vëmëro DPMN që është në pushtet. Ligji në fjalë parashet rritje të vlerës së kompensimit në bazë të shkallës së invaliditetit nga 1200 euro në 82.000 euro, nëse shkalla e invaliditetit është 100%. Ky është kompensimi i njëhershëm. Me këtë ligj përfshihen forcat e sigurisë nga viti 1991 deri në vitin 2024. Ashtu që vlera e ndihmës pritet të jetë nga 1.2 milion denar për personat me 20% invaliditet, deri në 5 milion denar për personat me 100% invaliditet ushtarak.